Përshëndetje, sot do të shpjegojmë përdorimin e fakteve të njohura për të gjetur fakte të reja. Këto tema mësimore në fakt në tekstin tuaj përfshihen nga fasha 26 deri në fashën 30. Çfarë do të thotë të përdorim faktet e njohura për të gjetur fakte të reja? Kam marrë si shembull një tabelë e cila kërkon shumëzimin e numrit 2 me të gjithë këtë rjeshtin, ose të numrit 4 me të gjithë rjeshtin e numrave sipër e kështu me radhë. 2 her 2 ju e dini që bën 4, 2 her 3, 6, 2 her 5, 10, 2 her 6, 12, 2 her 8, 16, 2 her 9, 18, 2 her 10, 20. Me qënë se ne do të plotësojmë rjeshtin tjetër të numrit 4, duke shumëzuar të gjithë rjeshtin më sipër, ose me qënë se ne dim që dyshi po të shumëzohet me 2, më jep numrin 4, atëherë i gjithë rjeshti që unë sa po gjeta, të cilët më doli nga prodhimi numrit 2 me rjeshtin e mësipër, atëherë numrat që do të gjej në rjeshtin e 4-ës do të jenë 2 herë më të mëdhenjë se numrat që gjeta në rjeshtin e numrit 2. Pra, 4 herë 2 ne e dim që bëjnë 8, por në ndryshe, 8-ën mund të gjejmë edhe duke shumëzuar, pra, me 2 rjeshtin e mësipërm. Ne i dim që 4 her 3 bëjnë 12, ose 6 her 2 bëjnë 12, 10 her 2 bëjnë 20, ose 4 her 5 do t'jep të 20, 4 her 6 bëjnë 24, ose 24 është 2 her 12. 4 her 8 bëjnë 32, ose 16 shumëzim 2 jep 32. 4 her 9 bëjnë 36, ose 18 e shumëzuar me 2 jep 36. 4 her 10 bëjnë 40. Pra i gjithë rjeshti me blu u krijua duke shumëzuar rjeshtin e mësipër me 2. Pra çfarë vumre? Vumre që numri 2 është 2 herë më i vogël se numri 4, ose numri 4 fitohet duke shumëzuar numrin 2 herë me 2. Pra, 2 herë 2 jep të 4, atëherë i gjithë rjeshti i shumëfishave të numrit 2, ose i gjithë rjeshti që doli si shumëzimi numrit 2 me numrat e mësipërm, po të shumëzoj edhe njëherë me 2, do të më jep të këtë rjeshtin këtu, i cili është rjeshti që do dilte nga prodhimi numrit 4 me rjeshtin e mësipërm. Këtu ne kemi përdorur faktet e shumëzimit. Për numrin 7, për shembull, 7-a nuk fitohet 2 shumëzim një numër ose 4 shumëzim një numër, atëherë do të na dilte për detyrë ne të shumëzonim 7-ën me të gjithë rjeshtin. Shpresoj që ta kuptoni dhe të provoni në fletore. Për numrin 9, 9-a do të shumëzonte të gjithë rjeshtin. Për numrin 10, kur shumëzoj me 10, ju e dini që është shumë e thjeshtë sepse çdo numri do t'i shtohet nga një zero më shumë. Pra 2 herë 10 jep 20. 3 her 10, 30, 5 her 10, 50, 6 her 10, 60, 8 her 10, 80, 9 her 10, 90, dhe 10 her 10, 100. Diçka tjetër që desha t'ju tregoj është që në qoftë se vëmre, për shembull po marrë rjeshtin e kolonën e treshit, i lam rjeshta, tani po shikojmë si kolonë, dhe kolonën e gjashtës, me qënë se 3 her 2 do të me jep të 6, ju do të vini të rej që i gjithë kjo kolona këtu mund të shumëzohet me 2 për të fituar kolonën e 6-ës. Provoni të plotësoni vendet bosht. A është e vërtet që 6 her 2 jep 12, ose 12 shumëzim 2 do të me jep të 24. Këto janë ato që ne i quajmë fakte të shumëzimit. Me qënë se kolona e shumëfishave të treshit, në rastin ton
që ndodhet këtu. Dhe kolona e shumë fishave të gjashtës në vëmre se treshi vet po të shumëzohet me 2 jep 6, atëherë lidhja e të gjithë këture numrave do t'ishte e tjilë që 2 fishi 6-ës është 12, 2 fishi 30-ës është 16. Të njëjtë gjë ne mund të themi gjithashtu për kolonën e 5-ës me kolonën e fundit të 10-ës. Pra, duke shumëzuar me 2 kolonën e 5-ës, ne fitojmë kolonën e 10-ës. Ose një mënyrë tjetër është të mendojmë kolonën e 2-shit, nëse shumëzojmë me 3 fitojmë kolonën e 6-ës. Ose nëse shumëzojmë me 3 kolonën e 3-shit, unë fitoj kolonën e 9-ës. Ose nëse kolonën e 2-shit, unë shumëzojmë me 4, fitoj kolonën e 8-ës. Pra, këto janë faktet e shumëzimit. Një mënyrë tjetër për të kuptuar faktet e shumëzimit është, unë po e paraqes skematikisht këtu poshtë, në qoftë se ju e dini që 5 her 8 është e barabart me 40, atëherë, duke ditur që prodhimi 5-ës me 8 jep 40, të gjejmë, sa del prodhimi i 0 presje 5-ës me 8? Të gjejmë sa del prodhimi i 0 presje 8-ës me 5. Të gjejmë sa del prodhimi i 0 presje 5-ës me 80. Të gjejmë sa del prodhimi i 5-ës me 0 presje 0,8. Të gjejmë sa del prodhimi i 0 presje 5-ës me 800. Të gjejmë sa del prodhimi i 0 presje 0,5-ës me 8. Të gjejmë sa del prodhimi i 0 presje 5 her 0 presje 0,8. E kështu me radhë në mund kishim vërë në re shumë prodhime të tjera, për shembull 500 shumëzim 0 presje 0,8 e të tjera. Nuk dua që të kryeni shumëzimet, por do të kisha pas dëshirë që t'i gjenim këto gjëra duke ditur që 5 her 8 jep 40. Me qënë se 0 presje 5-a shprehet si 5 për mbi 10, ose nën kupton 5 pjesim për 10, pra tregon që numri 5 është bërë 10 herë më i vogël, pra është pjestuar me 10. Prandaj 40 pjestim për 10 do të dilte 4 rezultati. Prandaj 0 presje 5 herë 8 rezultatin do të japë 4. Për t'i kë që ka dëshirë të bëjë edhe provën, është e tillë. Meqense 0 presje 5 herë 8 ne mund t'i shprehim në trajtë thyese si 5 për mbi 10 shumëzim 8 për mbi 1, këto veprime i kemi përmendur edhe në klasë disa herë, atëherë 5 her 8 do t'jepte 40, 10 her 1 do t'jepte 10, 40 për mbi 10, po t'i thjeshtojmë lart dhe poshtë për me 10, do t'kishim 4 për mbi 1, ose që del 4. 0 presje 8 her 5, 0 presje 8 është 10 her më e vogël se numri 8, pra që do thot është pjestuar me 10. Pra ndaj edhe prodhimi, 40 po t'pjestuet me 10, rezultatit do t'ishte 4. Në qoftë se do të kisha 0 presje 5 her 80, 0 presje 5 apo pjestohet me 10, krasuar me 5, pra po bëhet 10 her më e vogël, mirë po, 80 apo shumëzohet me 10 më shumë, me qënë se këtu po pjestoj me 10, këtu po shumëzoj me 10, është njësoj sigur të kishim 8 her 5, pra do të dilte 40. Për dikë që ka qejf të bëj veprimet, do të ishin të tila. 0 presje 5... shumëzim 80, do t'ishte 5 për mbi 10 që shumëzon 80 për mbi 1. 5 her 80, i vendosim në të njëjtë vithyese, 10 her 1 që jep 10. Para se të bëni shumëzimet, mund të bëni një thjeshtim me 10 në emëruz dhe në numërues, që ngelet 5 her 8 për mbi 1, 5 her 8 bëjnë 40, për mbi 1 rezultatit del 40. Pra ndaj dhe, nëse ne kryeni një kohësisht pjestim me 10 dhe pasaj shumëzoni me 10, pjestim për 10, shumëzim për 10, atëheri bie që rezultati i prodhimit do të dilte i njëjtë. 5 që shumëzon 0 presje 0,8 do të thotë që numri 8 që të bëhet 0 presje 0,8 po më pjestohet me 100, prandaj edhe prodhimi do të dalë 100 herë më i vogël. Po të provoni do të dalë 0 presje 40 ose 0 presje 4. Ju e dini që 5 që shumëzon 0 presje 0,8
do të ishte 5 për mbi 1 që shumëzon 8 për mbi 100. 5 për 8 do të ishte 40 për mbi 100, jep rezultatin pra 0.40 ose 0.4. Do të lutesha që duke marë parasysh prodhimin e mesit të plotësonit vende bosh që kanë ngelur në ushtrimet tonë.